4 efektiv të policisë në Shkodër po hetohen nga prokuroria pasi dyshohet se janë të përfshirë në masakrën e Dobraçit, duke lënë të largohet nga vendi i atentatit personin e tretë që udhëtonte në makinën ku mbetën të vrarë, Hamza Lici dhe Arlind Bushati. Agjencia e mbikëqyrjes policore ka dyshime të forta se efektivët kanë shpërdoruar detyrën, duke lënë që të ikë nga vendngjarja personin, i cili u fokusua me pamje nga kamerat e sigurisë në rrugë, pak momente pas atentatit. Madje në makinën shënjesër të plumbave, policia gjeti dhe një armë të tretë që dyshohet se ishte e personit që ndodhej në sediljen e pasme të mjetit, si dhe gjurmë gjaku. Zhvillimi i ri vjen një ditë pasi prokuroria e posaçme mori nën hetim vrasjet për shkak se prokuroria e Shkodrës shpalli mos kompetencën në mbindjen se ato u kryen në kuadër të grupit të strukturuar kriminal. Të shpallur në kërkim për ngjarjen ku viktim mbeti dhe çifti bashortëve Lindita dhe Bashkim Basha, deri në këto momente janë Izmir Sakica dhe Samuel Troshani, të dy persona me precedent të mëparshëm penal.